Ja, në, duke qenë se jemi në këtë sprint final, rivendosi përsëri diferencën me 9 pikë me Kuksin, ndoshta kishte edhe pak presion para ndeshjes për shkak të acaj fitoreje që bëri rivali juaj më i afërt. Ku mendon që e fitove këtë sfidë me Skënderbeun? Sepse fitoi Kuksi. Ë në parë ndoshta që në që presion po, presion ndoshta na vurin gjumë apo kthehem mbrapa te Gjirokastra ka qenë javë e vështirë për ne sepse shumë pak kishim gabu. Gjithsej kemi pagu, kemi gabu 5 neshe për 3 faza. Shqy që ajo në avurin e në presion pak. Fitore Kuksit, me thënë drejten, basi ndikoj për mirë. I thirem vetës edhe mendit që nuk i rem rrug tjetër. Me gjitha të jemi përgatitë gjithë kohës të harrojmë ajo që ndodhi. Jemi ndërgjeshëm që nuk kemi perfekt, edhe sot si ishim perfekt, po të paktën dhe maksimumin, ba maksimumin edhe u shpërblym, kjo është. Unë duhet mbetem pak, sepse sot ju kam parë goxha nervoz, le themi me arbitrin e katërt, jo nervoz, në kuptimi që ankoheshit për çdo lloj fauli, por mbetemi tek momenti një goli të anulluar, sepse klubi, paktën disa drejtues Partizanit edhe në pushimin e ndeshjes, patën disa pretendime edhe kundrejt arbitrit. Ky është momenti i golit të anulluar, për mendimin tuaj me këtë që shikoni. Fal, për mu është fal. Regjebi ka shtyt të dy, ka shtyt njërin në fillim, ase të tjetë ka vuturët, besoj sa është fal, po kur je live, kur je direkt, pa tjetër që gjykimet nështë janë të nëzituara, po më personalisht mendoj se e në vuturët të kundështari. Pyetje nga studio. Po afizi. Si gjithmonë Gega shumë i sakt dhe shumë i ftoft. Del për para, ja, del gjithë një për para. Merdi mirë, sepse një pytje e lem neqen e sot me Gega. Ako më sot e kësaj dite, nuk e kam kuptu ato tre humjet me luftetarin, mirë të paren, ajde të dyten, po dhe treten, duke pas parasysh ato objektiv që kine ju si skuadrë. Në më jam kret, e duke pas sot reagimin e skuadrës, në rrushe për një kohë shumë shkurëtër, edhe nuk jam gjendet, a thëmë. Pak të njësë jeni... Po e shakoma më konfuz. Jo, sot, duke ju pamë... Asë u dhejmë gjendet. Besë që... Besë edhe unë që se dini asë ju në është, duke qenë si jeni ma pranë skuadrës. Unë dishka jam i sigurët edhe, nëse më lejo, të humësh në futbol, nuk besë si që e turë, po është një ngecje ose dishka që se ke bo mirë punës. Unë fjara turpë më mbret, edhe besoj se për zdo njëri kështu të funksionoj. Nëse rëndohës për diçka që se ke bo mirë, është pak rëndë, po që ne mas Kuksit, mas humis parë me Gjirokastrin, lutëm me Kuksin, e besoj se reflektu mas humis parë. Dhe thot, lutëm me ekipin rivale dhe me ato problemi që patëm, besoj se mund mërëshe pak ma tepër. Me gjitha të, nëse kemi diferenca në pikë, po nuk janë diferencat në ekipe. Kurse humja në kampionat është pjekuria, jam mundu të mbroj letarë, sepse jam pjesë e familjes time, shpenzoj kohë me ta, unë e di që ata nda ju e patë sot gabojnë tre raste, u la i vetëm tre raste, edhe këtu e gjatë analizës kam bë gjithë ekipin fajtor, jo ata ndën. E mundu t'i largur presionet, isha besim plot që kjo ekip nuk ka rastisht këtu ku jemi, kemi lujt me ekipe shumë rivale, kemi gabu, do shta me ekipe që nuk quen rivale, po duke thonë gjithmon që diferenca është e paket, gabu një moment jot përstashen, po për fat, si që është një avë nuk është javë tjetër, edhe shpesoj dhe kur t'vi ndeshja e radhës, t'imi qartësu edhe të regojmë karakteri që mos të bëjmë asë i gabim tjetër. Po, që nuk keni kritikuar është qartë, se bën 28 javë, një emër nuk nëzore më Gega. I mban ka që afër këta futbolistët si familje, sa një gjë nuk thua publikisht. Më ka thonë një mikur për bashket, që? Halët me vetën, me familjen edhe fesën me të tjeret. Që në nëmë ti ndaj...
E kuptova. Mundohem ti ndaj gjërat e mira me diko, po pjesën tjetër ta mbaj, ta diskutoj. I gjë që ose patjetër. Aludime, unë s'kam Facebook, s'kam Instagram, po nëse më lejoni. Po. Ne kemi një ekip, një grup shumë shnosh, po kemi edhe tifozë jashtëzakonisht shnosh. E udruesha ose kisha pak ato të presionit mediave, po edhe në online ose këto faqet që janë që e kanë bërë njerëzit sik, i kanë mm-hmm. po i komandojnë. Edhe kësaj të udruesha sepse rëndohen me fjalë të paqena. Edhe mundu gjatë gjithë javës që të mush mendin që vetëm ne bashkë mund ta kalojmë këtë periudhë ose këtë ngërsh që ngeli në një kohë papërshtatshme. Okej. Okay. Gega, tani e çuditshme është se mundeni ju, mundet edhe Kuksi. Fiton Kuksi, fitoni dhe ju. Javën e ardhshme keni fituar ju, i keni marrë 3 pikë. Do prisni me interes tani ç'do bëj Kuksi për të thelluar diferencën. Patjetër. Patjetër, s'ka sekret. Okej. Okay. Unë kam thënë herë tjetër që nuk i kemi ndorë fitoret as të humbit të Kuksit, po nëse ngec, dhe mos nëse ndalohet në një moment, në këtë periudhë që është kampionati, është diçka e mirë, është diçka që na përshpëton ato që ne po mundohemi. Okej, okay, mirë Giga, ju falenderoj. Nuk do të shihemi në fundjavë, po bashkë javën e ardhshme.